Ska rëndësi motivi sa ko ishte paramendim, planifikoi ekzekutimin e bashkëshortes avokati njohur zbulon sa Viteburg rreziko Naim Urseli. Naim Urseli mund të dënohet minimumi me 30 Viteburg për porositjen e vrasjes së bashkëshortes Liridona Demaj, ngjarje ndodhur mbrëmjen e 29 nëntorit në Prishtinë. Duke mos përjashtuar dënimin e përjetshëm, avokati Jordan Daci thotë se në rastin e Murselit nuk mund të ketë rrethana lehtësuese. Kosova ka futur edhe dënimin e përjetshëm, padyshim që rrethanat janë shumë të rënda, sidomos prania e fëmijëve, mënyra se si ka vepruar. Megjithatë, gjykata do të duhet të vlerësoj shumë gjëra të tjera dhe besoj që gjykatat e Kosovës janë tepër korrekte për këtë pjesë dhe minimumi do të jetë 30 vjet. Nuk mendoj se ka rrethana lehtësuese sepse nuk hyn nga rrethanat lehtësuese asnjë nga këto për cilat ne po flasim. Teksa motivi i kësaj vrasje mbetet ende mister për avokatin, kjo nuk ka rëndësi kur vjen puna tek dënimi pasi kemi të bëjmë me një vrasje me paramendim. Motivi në rastin konkret nuk përbën rëndësi për sa ko bëhet fjalë për një vrasje me paramendim. Motivi në rastet veçanta shumë të ralla ndikon, sigurisht që nuk mund të ketë vrasje pa motiv. Këtu ekziston, por nuk mund t'i vesh dot emrin e posaçëm se motiv ka, sepse po të mos kishte motiv, do t'ishte i çmendur, sepse vetëm një çmendur vret pa motiv.